Klubi i futbollit Lete nga Gjakova shkroi histori në Barcelonë duke zënë vendin e 5 mes 34 shteteve pjesëmarrëse në turneun Copa Mares me 2026. Ekipi përbëj nga gjenerata deri në 15 vjeç, për të cilin shprehet i lumtur edhe drejtori sportiv i këtij klubi. Me gjeneratën u 15 vjet kemi pas suksese shumë të mëdha, o kanë turnire shumë madhështor. Në mesin e 34 ekipeve që ishim aty pjesëmarrës, 34 shteteve, rënditet ekipi jonë shteti i Kosovës në vendin e 5. Për përgatitjet dhe përvojën në Spanjë, foli edhe trajneri i ekipit. I na konë shumë të kënaqur se të mos këtu me servitje me djemë tonë, edhe atje u konë çdo san nivelin më të mirë që duhet të konë. Turniri ka qenë ndër turnirat më të mira që bëhet, domethënë në Evropë, Komiti Internacional Turnir. E veçanta në këtë klub është se ka drejtor nga Shqipëria, i cili ndihet mirë që luan për një ekip kosovar. Unë ndihna shumë mirë dhe ky është një klub i jashtëmos me trajnera me gjithë stafin. Na kem në Barcelonë jem dalë në vendin e 5 dhe pretendojmë herën tjetër të dalim sa më lart. Fjalët nuk i kurseu as kapiteni i skuadrës, i cili po ashtu tregoi për përvojën e tij në Spanjë. Eksperjenca u konë shumë e mirë, na kem kaluar atje shumë mirë, sidomos se më kanë me një prej qyteteve më të mira në Barcelonë. Na kem kaluar shumë mirë dhe lojtarët kanë shumë të fortë. Klubi futbollistik Letaj nuk e ka për herë të parë suksesin në këtë turne, pasi që vitin e kaluar e kishin zënë vendin e 7 me gjeneratën deri në 13 vjeç.